Po pra për procedur, i dhash fjalën zotit Noka për procedur. Zonjë, unë e kuptoj që fjala jonë juve dhe Sultan Surerit nuk ju pëlqen kur. Dhe ju kërkoni që të jepet fjala sa herë që të flasë si doni ju, kur s'ka për të ndodhur kjo. Po ju them një gjë, nga sot e në vazhdim, ju mund të përdhunoni këtë parlament, po ka një parlament atje të njerëz dhe të lirë aty përjashta. Aty përjashta e njerëz të lirë, aty fjala ushton më shumë. Aty fjala ka pesh më shumë se këtu. Se këtu ka vetëm një fjalë pesh. Karton për të vjedhur, karton për të rënuar demokracinë, karton për babzi. Këtu s'ka tjetër gjë. Ndërsa atje është fjala lirë, atje janë qytetarët, aty është populli, atje janë shqiptarët. Këtu më vjen keq, po e shndroni këtë sallë në një sallë sklevrish dhe kjo është turp. Nuk ka ndodhur kurrë dhe ju do të keni parasysh gjë. Ju do të hyni në histori si spikerja e parlamentit me turp. Pse? Sepse këtu ka pas edhe plumba në këtë parlament. Po kur? Kur fjala nuk është ndaluar? Këtu ka patur zhvillime të ndryshme në 32 vjetë demokraci. Kur opozita? Opozitës si është mbyll goja. Çfarë kemi ne si opozitë? Ne kemi vetëm i gjë. Fjallën. Dhe këtu. Këtu ju kërkoni të në ndaloni dhe çfarë? Një ish ministre që ja kanë zhytur shukën me euro për të folur, ja kanë mbyllur gojën për të folur. Kur? Kjo s'është procedurë për shkak. Procedurë është procedurë. Jo, pra, kur kjo ministri juaj nuk ka fjalë pa përdorur. Dhe kjo nuk duhet të bëhet asnjëherë në vendin e Shqipërisë. Tani që marrin fjalën për procedurë dhe vijojnë me shpikje të rënda. Dhe tani, jo, ta heq fjalën. Jo, nuk të lejoj. Nuk të lejoj zoti Ndoka. Stop. Nuk të lejoj fare të vijosh me shpifje të rënda këtu në. Jo, fare. Nuk është për procedurë. Jo, po pa tjetër, se unë jam që interpretoj regulore në kuvëndit. Po pa tjetër. Pa tjetër, ulluni në vënd tani edhe boll me shpifje. Boll me shpifje, keni këthyër kuvëndin e Shqipëris në kafenen e lagjes, që marim në përgoj këdo. Ju lutem, ulluni në vënd. Zoti Gogu, fjala për ju.